Gjatë ditës së djeshme, ka pasur disa debate mes Luis Eilit dhe Kiara Tetos, të cilët kanë vendosur që të sqaron të kësa janë ullur për të fjetur. Këngëtari tha partnerës e ti se ka 2-3 gjera që nuk i pranon të ka jo, për që doja thot pasi të dalin nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Mos harrën të bënit subscribe që e në Shqipëfa që të informoheni me fakt interesant të Shqip. Teksa Kiara tentoi ta pyesësi për çfarë bëhet fjalë. E Luizi tha se janë disa gjëra që do ja thot vetëm asaj dhe që do i sqarojnë pas një problem. Nuk do të them. Janë gjëra që dua t'i flet vetëm me ty. As nuk do mërzitesh as ti dhe ason. Jam i mbindur 200%. Që kemi i kuptuar dhe do i pranosh, se të një. Kur të dalim jashtë do t'i them. I thot Luizi, të dashur se ti Kiaras, në Big Brother VIP Albania.